Besart Capa është njëri nga studentët e vitit të parë në degën e historisë, një program që po tërheq gjithnjë e më pak vëmendjen e të rinjve. Pasioni e ka ndihmuar të ketë ide të qarta për zgjedhjen e tij, ndërsa për të ardhmen po punon fort që të bëhet historian. Familja ime nuk më ka imponuar, pak më ka lënë të lirë zgjedhjen, megjithëse dëshira e tyre ishte që unë të zgjidhja një profil shkencor, për shembull tek mjekësia apo inxhinieria, kam që nga viti i parë që e kam pasur këtë dëshirën pisori dhe ka qenë dega e parë që kam hedhur. Ka pasur raste të profesorëve të cilët më kanë thënë që ti duhet zgjedhësh inxhinierin apo ti duhet zgjedhësh diçka që ka treg pune. Mirë po, përkundrazi gjithë shoqërisë unë zgjodha atë që isha më i pasionuar dhe kisha dëshirën tim. Nëse e pyesim për mësuesin, ngurrimi është i qartë. Edhe kam menduar, por që realisht nuk është se e kam si prioritet. Përgjësia e Departamentet të Historisë në Universitetin e Tiranës, Valentina Duka, shprehet se mund të përballemi edhe me mungesën e mësuesve të historisë, ndërsa numri studentëve për disa arsye vjen gjithnjë e në rënje. Këto vitet e fundit, ne nuk kemi kaluar asnjë numrin më shumë se 30 studentë, dhe kjo ndodh në Universitetin e Tiranës, sepse degët e historisë pothuajse po mbyllen në të gjitha universitetet rajonale të Shqipërisë. Po 30 studentë që ne i kemi në vit të parë, domosdoshmërisht pas 3 vjetësh do të ndjekin masterin e mësuesisë. Duke marrë në konsiderat priret e nxënësve dhe zgjedhjet që ata bëjnë, sugjerohet një reformë kurrikulare në mënyrë që informacioni të jetë më i përmbledhur. Ka rreth, ndoshta rreth 10 vjet që nuk është bërë reformë e re kurrikulare, unë mendoj se ka ardhur koha të bëhet edhe nga kjo perspektivë. Mendoj gjithashtu që librat e historisë mund të jenë më të përmbledhur, në mënyrë që gjimnazistët ta perceptojnë dhe ta asimilojnë më kollaj historinë e Shqipërisë dhe ta dashurojnë gjithashtu. Historia, gjeografia, arsimi fillor dhe ai parashkollor janë disa nga programet që ju shtuan këtë vit listës së degëve që janë shpallur prioritet kombëtar.